Преминисли дирама декларуи со се буџети 2019 буџети и дите се пагаве премиекот, инфермиерот, арсимтарот си де буџети такса зеро пр бизнесен е вокол. Буџети 2021 конфирмон дека нивер тетер системи не реформуар дете лехтесуар, фискал че такса зеро пр бизнесен е вокол, ош де дот мбете тату, дери на 2029. Са Рама. Рама тха се бизнесите е вокла нук дот кен такс ме фитимин, де нук дот кен те вошо, дери на 100.000 долар джиро. Гана тетер не дует финансоим линдертимин, наш дашур те финансоим джит периунден е бюлдис и нумер те барабар, ме черек милион јерес. И финансуам га buxheti. Sa Rama. Kryeministri theksoi se me këtë buxhet 2021-shit ne bëjmë rritje pagash. Mësoni ku zhvend e bën rajon. Keni dëgjuar? Rritja pagave nuk është hajde të bëjmë sot e të heqim nesër. Është një angazhim që kur merret është aty për gjithë vitet. Sa Rama. Kryeministri theksoi se 40% është rritja pagave për mjekët dhe infermierët. Angazhimi i këtij buxheti që miratohet sot nga ky parlament, nga 1 janari viti 2021 dhe në vazhdim është aty. Nuk ikën dhe nuk vjen për shkak të Covidit, por përkundrazi, bëhet pavarësisht Covidit. Rritja pagave për mësuesit është aty. Angazhim për sot, nesër dhe të ardhmen i patundshëm. Janë angazhime financiare të mëdha jo të vogla. Në kushtet ku ne jemi si gjithë të tjerët, me kaq shumë shtrëngesa të diktuara nga pandemia dhe një ekstra të dedikuar nga fatkeqësia 26 nëntorit të shkuar, sa kryeministri.